Gazmend Bardhi ka reaguar pas përfshirjes në publikimin e 30 emrave të cilët firmosën kërkesën e gjykatë kushtetuese për të shpëtuar Sali Berishën nga arrestimi. Ai është justifikuar duke thënë se kërkesa nuk është as pro as kundër arrestit, por për të interpretuar në mënyrë përfundimtare në 73 kushtetutës lidhur me imunitetin e deputetit.